Prishtina zyrtare është prerur sot në mbështetje të një modeli për emrin e Kosovës, që do të marrë parasysh edhe rezolutën 1244 të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, sikurse e kërkon Serbia, por edhe deklaratën e shpalljes së pavarësisë më 17 shkurt 2008 dhe mendimin e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Kjo është deklarata e bërë nga kryeministri Hashim Thaçi në një intervistë për Radio Europa e Lirë, duke i dhënë fund paqartësive disa javore rreth çështjes së përfaqësimit të Kosovës në forume dhe nismat rajonale. Përfundimisht, Kosova do të prezantohet si shtet i pavarur dhe sovran pa termin republik. Pas zërave të javëve të fundit se Kosova do të përfaqësohej pa termin republik, kreu ekzekutivit Thaçi theksoi se për Kosovën dhe qeverinë e saj dy janë prioritetet, duke lënë më njëan simbole dhe termat: agjenda europiane dhe përshpejtimi pakos europiane për Republikën e Kosovës. Për Kosovën, paraqitja e një modeli të ri erdhi pas presioneve të shumta të BE-s dhe Washingtonit. Më herët edhe zëdhënësja e profesueses për politikë të jashtme në Bashkimin Evropian, Maja Koçiançit, konfirmoi se në takimin e radhës në Bruksel, çështja e emrit Kosovës dhe përfaqësimit të saj në takimet rajonale do të jetë në qendër të bisedimeve. Deklarata e zëdhënësës shton vjen pas takimit të mbajtur mes profesueses së lartë të BE-s dhe sekretares amerikane të shtetit Clinton dhe pas vizitës së zëvendës sekretarit amerikan të shtetit William Burns në Prishtinë.